Ja sinise dhe dita e Alvisa Qarrit, pas debati të rënd që pati me ish të dashurin e saj, Hysenin, dhe pas gjitha akuzave të bëra në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ka publikuar një foto me një fansen të staj dhe ka shkruar Dita ime sot nisi kështu, I love you, ka shkruar Alvisa në rrjetet sociale, ku duket mjaft e qeshur dhe si që duket e ka mbledhur veten nga gjithë ajo situatë që ka kaluar.